Rustem Mustafa ka njoftuar se ka përfunduar dëshminë e tij në Hagë. Ai me anë të një postimi në Facebook ka shkruar se ishte e rëndë ndjesia të ketë përballë bashkëluftëtarët me akuza aq të padrejta. Ish-komandant Remi tha se nuk ka relativizim të fajit, ndërsa rrugën e relativizimit të fajit e ndjek politika serbe e mbështetur nga Rusia, madje edhe drejtuesit më të moderuar të partive politike dhe të shtetit që nuk distancohen nga krimet që ka bërë një regjim. Dërsa avokati i Kadri Veselit, Ben Emerson, ka shkëmbyer replika të ashpra me gjyqtarët e dhomave të specializuara, kjo pasi Emerson pati disa kundërshtime me pyetjet që gjyqtarët ja kishin drejtuar Rustem Mustafës. Avokati Veselit kërkoi që të mos shkohet drejt degenerimit të situatës, por të ketë proces të qartë.